What's Up The Vader. Ky emision mundësohet nga Doni Fluids, sponsor general. Mirë ditë të nderuar dëgjues të Radio Linjës, unë jam sot marrë bashkë në emisionin Agro News. Një emision i cili ka në fokus kryesisht bujqësinë dhe agroturizmin. Pikërisht për të folur për këtë të dytën, pra agroturizmin si një trend i cili ka hyrë vrullshëm edhe në bashkitë Lushnjë dhe Divjak, unë kam sot përballë jush dhe në bashkëbisedim me mua administratorin e njësisë administrative Kruti, zotin Agim Qose. Përshëndetje Çimi. Dhe urime për këtë emision na hapësira shumë domosdoshme për të të mësuar sa më shumë gjëra për atë që ne presim të zhvillojmë jo vetëm zonën tonë por kudo. Faleminderit Gimi, unë para se të kalojmë në atë për cilën ne jemi sot për agroturizmin, dua t'i bëjmë dije të gjithë dëgjuesve të Radio Lushnjës që për tema që për pyetje që ata e gjykojnë se janë me interes dhe kanë në fokus agroturizmin. Dhe në të rrëjtë bisedën në vazhdo të nga smaj për pytetet në ryshme, janë të lutur të në telefonojnë ose të në nisin SMS në Viber, WhatsApp, apo ku ata e gjykojnë në SMS në telefonin tonë 069 90 50 955, 068 90 50 955. Zoti Qose, cila është njësi administrative Krute, sepse duke qenë se ka një ndryshim të formatit bashkisë, pra bashkia Lushnjë nis nga kolonja dhe mbaron në Dushk, në kufit e lumit Shkumbin dhe në kufi me Fierin. Juve cilën njësi përfshin, ku ndaheni me Fisheganin, ku ndaheni me ato po njësi që më parë jemi qetur komuna. Njësia administrative Krutje ka fillon nga Krutja poshtme ku nis klubi i shoferit, vazhdon në Zhym, në fshati anës së rrugës kryesore. Në kuvizohet me njësinë e Bubullimës, me fshatin Arrës, Anën Jugore, me fshatin Arrës dhe Ngurzë Vogël. Në pjesën e perëndimore kuvizohemi me njësinë administrative Allkaj, me fshatin Rrupaj dhe me fshatin Lifa i Vjetër, domosë ka edhe një pjesë Allkaj dhe një pjesë e Fjeshëganit, njësisë Fjeshëganit, pjesën e fshatit Lifa i Vjetër dhe vazhdojmë me Kadijen që është do më unë thashtë rrethinat, ka dje që është në Savër, një gjithë me Savërën, ka një shtirje gojgjatë të mirë. Pasaj dhe fshatët që janë brenda, Krutja i Siprme, Ngurza e Madhe, Gjaza, përbend të njësin, në fshatë i Firi, të njësin administrative Krutje. Jini në Mosgaboj në bashkin Lushnjë, e vetë me njësi administrative që ju jini vetë në fushë? Po, vetë në fushë. Gimi, kote e fundit ka patë një, le të themi, një garë në Thonjza, të njësive administrative për të rritur sa më shumë investimet në njësinë e tyre. Natyrisht njësia madhe se çdo administratori është ajo çfarë ai menaxhon. Ju menaxhoni Krutën dhe jeni i përdispozuar për të rritur sa më shumë fonde. Nëse do t'i referohemi në një tregusi sado normal, cilat janë ato arsye që e bëjnë një qeverinë më të vëmendshme ndaj një njësie të caktuar administrative? Është delegimi fondeve nga bashkia apo ato që parashohen të arsyeshme në nivel qendror? Tani investimet shtrihen në dy faza, mendoj unë, domethënë investimet që bëhen nga qeveria qendrore dhe investimet që bëhen nga bashkia. Për investimet që bëhen nga qeveria qendrore, normalisht ka kërkesë nga njësia, nga banorët e fshatrave, sidomos për rrugët, siç është unaza bujqësore që ka pasur kërkesa shpejt, po jo në atë secili fshat ka kërkuar për rrugën e vet dhe qeveria qendrore e patarsyeshme që ta shtrihin unazë bujqësore për shumë interesa që lidh komunitetin e zonave. Kurse
Për investimet që vijnë nga bashkia, ne marrim kërkesat nga kryetarët e fshatrave, janë goxha funksionarë kryetarët e fshatrave, në bazë të kërkesave që kanë kryetarët e lagjeve, kryetarët e fshatrave na e bie kërkesat neve, plus që kërkesat vijnë dhe në mënyrë drejtpërdrejt në zyrën tonë, në takime që bëjmë normalisht, dhe këto kërkesa çohen në bashki. Në bashki, kërkesat çohen dhe vjetor, domethënë në fillim të vitit, në fund të vitit, për ta parë parasysh për prej buxhetin, për buxhetin kur janë investime pak madhore, pastaj kur mbulojnë nga shërbimet, ka dhe gjëra që investohen dhe nga ndërmarrja e shërbimeve publike. Po funksionon në bazë kërkesave dhe gjëra të arsyeshme që i shikojnë dhe vetë bashkia, që janë në grupet e punës që ngrihen për këtë gjë. Duke qenë se ju keni një sens praktik dhe ata juaj në njësinë administrative e bën akoma më të ndjeshme këtë që ju e keni favor komunikimin, unë duhet të ndaj një shqetësim që kohët e fundit ka dalë në dukje duke referuar investimet më të fundit që po bën bashkia Lush, ndoshta më i fundit por më i dukshëm për shkak të kontaktit që ne kemi të përditshëm të rrugës plastmas karbonar. Është një rrugë rreth 1.4 kilometra, e cila po merr zhvillim të ri, është riformatuar. Mirë, po ka një problem dhe unë duhet të di cila ka qenë praktika që është ndjekur. Ju thatë që keni bërë unazën bujqësore në është në proces. Të bëmë qeveria, a ka patur dëgjesa publike me komunitetin përpara se kjo rrugë të bëhej, që shqetësimet e banorëve të përfshiheshin në projekt? Për pjesën e saj të konkrutjes, normal ka pasur sepse kërkesa ka qenë shumë të hershme që para shumë viteve. Dhe duke pasur kërkesa shumë vite më parë, normalisht që ka pasur edhe diskutime se çysh do të bëhet dhe mënyra se si do bëhet. Kjo mënyrë që është zgjedhur që po bëhet tani është më shumë se ç'pritej, domethënë gjerësia e rrugës që po bëhet pritshmërinë e zonës, sepse me sa di un, sepse ndjek terren dhe diskutojnë, plus edhe projektin e kemi parë, ka trotuare, ka ndriçim në fshatrat që fillon që nga fshati Imsh, që s'është njësia ime, po vazhdon nga fshati Imsh, domethënë plus rruga 5 metra. Rruga përfshin tre njësi administrative. Tre njësi administrative. Se ka vdhe fjeshëganin. Fjeshëganin, Krutjen dhe bubullimin, Ngurzën, atë Krutjen, domethënë që kalon fshatin Ngurzë të madhe, Krutjen vetë që kalon në Krutjen e sipërme, Lifaj, fshatin Lifaj, në Qerret dhe kthehet prapë përsërin Kadijë. Bëhet një dy nga zonat që nuk e kanë vite që se njohin investimin. Qerreti dhe Kadije. Qerreti dhe Kadije. Bile Kadije ka mall të dalë, të ketë një dalje në rrugë nacionale. Po, dhe me atë që shikojmë investimi, po ecën shumë mirë dhe maj prajsa kuptojmë neve që si jemi profesionistë, domethënë në mënyrën se si punohet, themi se po punohet mirë sepse shikojmë sasinë e hedhur të gurit dhe mënyrën se si punohet. Projektuesit përpara se ta hidhin atë skicë në letër, kanë marrë kontakt me ju dhe me përfaqësues vendor. Këtë ta thash pak më parë që kërkesat për këtë rrugë, Imsh, Ngurzë e Madhe, Lifaj, kanë qenë shumë vite më parë dhe ka pasur shumë diskutime. Shumë diskutime që si do bëhet, si duhet bëhet. Dhe pritshmëria është më e madhe nga ajo që ne prisnim. Do të thënë, është bërë më mirë, do të thënë, shpresojnë të bëhet më mirë, por do të thënë, ajo që shikojmë ne është në proces. Ajo që shikojmë ne është për te pritshmërisë. Në çdo investim dalin probleme rrugës, të paparashikuara ndoshta nga projektuesi, por që ndodh në çdo investim dhe në një shtëpi kur bën ose në një investim të vogël, ka shumë gjëra të paparashikuara. Patjetër. Firma që ka fituar të tendrin, a është bashkëpunuese në këtë aspekt për të përshtatur ndryshimeve ose zhvillimeve që dalin rrugës? Po, unë jam shumë i kënaqur nga bashkëpunimi me firmën, me të dyja firma, sepse janë dy firma që kanë marrë pjesë të veçanta të segmentit që mulojnë zonën time, jam shumë i kënaqur çka kemi pasur probleme, kemi zgjidhur bashkë. Nuk kemi pasur probleme. Pyetja në vazhdim nuk ka lidhje me ju personalisht, po ndoshta për shkak të angazhimit në zonë mund të keni ndonjë informacion që mund të jetë dalë me përfaqësues vendor, ju keni një fat të madh që ka interes të jashtëzakonshëm një nga numri 2 i qeverisë, zoti Braçi që është në zëvendës kryeministër. Janë dy mbikalime që janë në zonën tënde në Mosgaboj, por për njëri jam i sigurt që janë lënë dy mbikalime të cilat do të krijojnë unaza. A keni dëgjuar do të ketë ndonjë zhvillim? Jo, unë këto rrugët unazat bujqësore do kanë lidhje me këto mbikalimet në ato strada apo nuk kanë lidhje? Jo, nuk kam dini për këtë. Janë projekte jashtë kësaj, mendoj. Një nga problemet më të mëdha, unë ju kam pyetur dhe ju më keni dhënë një përgjigje interesante, po pse e ripërsërisim asnjë nuk është dëm. Kohët e fundit ka dalë disiplinimi ose vënia në konturë ligjore e i pronësisë. Kryesisht në fshat bëhet fjalë mbi tokën. Një pjesë e madhe fermerëve nuk kanë pronësinë e tyre mbi tokën. Qoftë për shkak të ligjit, qoftë për shkak të ndryshimeve së fundit që u bën këtij ligji,
po qoftë për shkak të neglizhencës që çdo femër ka mbi tokën e vet, se në fund fund ai e përdor çdo ditë të punon, i merr të mirët materiale dhe nuk është dashur për ta hipotekuar. Projektet e shumta që futi Pardia, Zhbëreja, një nga kushtet bazë kanë pronësinë mbi tokën. A ka filluar të rritet ky si presion nga fermerët që kërkojnë pajisjen me dokumentacion ligjor për pronësinë e tokës? Po, në zonën time kanë aplikuar mbi 850 veta për matje saksim tokës sipas ligjit 94. Që përfshin dhe pajisjen me certifikat pronësie. Po, në përfundim procesit është pajisjen me certifikat pronësisë. Dhe ne kemi matur, domethënë kemi bërë matje në terren mbi 700 matje. Nga këto kanë kaluar në pronësitën sepse pasi kalon matja bëhet matja nga topografët dhe agronomi i komunës në terren. Qohen në bashki dhe punojnë nga inxhinierët e bashkisë për të hedhur në programet kompjuterike. Dhe më pas... Paralel me dokumentacionet dhe digitalizohet procesi. Digitalizohet procesi dhe dërgohet hipotekës. Dhe në dijenin time, ka galur, vetëm për një sinkrutje, ka galur mbi 400 matje punime janë bërë nga bashkisë dhe ka galur hipotekës dhe nga këto janë marrë 274 pronësie. Në dijenin time, sepse jo... Sigurisht ka një kohë dhe procesi. Po, sepse ka një ngarkesë dhe të madhe. Sigurisht, ju jeni vetëm një nga njësit administrative. Ne jemi një nga njësit administrative. Kur janë 14 të tilla në Mosgaboj, përfshitë dy bashkitë. Po, sepse ky ligj sheshon çdo problem, zgjidh problemin me kufitarin, zgjidh problemin me tokën tepër, me tokën mangut, dhe i jep fund gjithë problematikave që kanë dalë këto kohë me ligjin 7501. Mbyll të tëra problematikat. Kjo metodë, kjo ligjëri. Parë në të pjesë në qënë të agjusja dhe një pyte tjetër që ka të bëjtë futje në kontur ligjor të pronsis qoftë, tërda një folën për pronën private, kënë 850 aplikimi, besu do të jetë të tjera në proces. Po, se do kaloj, Por nga në tjetër ka dhe pronë publike. Po. Duke filluar që nga jo objekt ku ju kryen aktivitetin çdo ditë, dhe mjaft objekte të tjera, ale shoqërore, apo edhe mjekësëllat, një pjesë janë pronësin tuaj, një pjesë pronësistë, nuk e di ndoshta me dy pronësi. Ministrisë. A janë të pajisur me dokumenta pronësie, gjitha pronët publike në tuaj? Njësin time që janë objekte shtërore, janë pajisur me certifikatë pronësie, për njësin time, objektet që ne menagjojmë neve. Pavarësisht në cilin fshat është? Po thuj se janë me certifikatë pronësie. Këto që janë në njësin time, shkollat, do më thëmë, njësi administrative dhe qendra shëndetësore, se këto janë pak shumë kopshtet. Tani shumë 3-4 kopshte i kemi edhe në Meqeram, në shtëpi private. Qendra shëndetësore në përgjithësisht. Po. Jagim Qosen, jemi live në Agronews në ndërruar dëgjues, në këtu në Radio Lushnja. Le të ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi sërish bashk live në Radio Lushnja. Detergjent luhur për rrobat të bardha dhe delikate tek e gjen në çdo market. Infinity Shoes tashmë më i ftuar kur Infinity Kids në Metropol Center. Tek ne do të gjeni modele pa fund për të gjitha grup moshat me çmimet më të mira në treg. Infinity Shoes Kids në Metropol Center. Alright guys, listen. Radio Lushnja.
shërinë. Se mi të dikim të gjë, dikim më një nga një. Se vajzat për plaka, rinja mojë nuk jenë më. Se mi të dikim të gjë, dikim më një nga një. U rikthyem përsëri bashkë në studio të ndëruar dëgjues. Un jam me Agim Qosen, kryetar në njësisë administrative Krutje, duke diskutuar me një trend të ri agroturizmin. Zoti Qose, në dinin time, por është në fakt ky është informacion i bërë publik, po besoj pak vetë din, Krutja është në një nga 100 fshatrat për turizmin ose për projektin e turizmit. Projektin e turizmit. Nuk e di, nuk është folur shumë në ambientin publike, përveç se Krutja është në këtë listë. Po. Por para se të përfitosh atë buxhet, vëmendjen e qeverisë, që natyrisht kjo rrugë dhe unaza e muzeqes besoj se është fillimi i po, i zbatimit të këtij. Po. Pra shkohet në sinkron në disa drejtime. Tamam. Unë duhet të pyesja lidhur me atë çfarë është më domosdoshme se sa vetë infrastruktura rrugore. Kultura e njerëzve, e banorëve dhe mënyra se si ata e konceptojnë apo si e presin gjë të tillë. A janë ata ndjeni që Krutja është një nga 100 fshatat me fokus turizmin në të ardhmen në projektin pilot qeverisë. Faleminderit. Tani Krutja është një 100 fshatrat e investimit për 100 fshatrat turistik dhe është një nga fshatrat që po bëhet projekti, domethënë ka filluar ka goxha muaj, ka qenë akademia e 100 fshatrat që merret me orientimin e projektit, kaloi fazën e vet, tani ka filluar ndjenjtë me projektin në bashki. Dhe paralelisht po funksionojnë dhe gjëra të tjera sepse dhe rrugëllimi i shkollave dhe rrugëllimi dhe unazë bujqësore hyjnë në gjithë investim që ka të bëjnë një zonë turistike, agroturizmi është pjesë e një zone turistike ku sepse mund të futen kishat, mund të futen dhe çdo pasuri kulturore që ka zona. Kulturore, dhe këtu dalim te ajo që ne unë si administrator, kryetar të fshatrave, pjesa intelektuale. Ajo si punë atë që kur të vjen një mik shtëpi do fillosh të ta përgatisësh atë shtëpi, ta lyesh me gjelqere, të pastrosh, ta rregullosh dhe në momentin që ti je një zonë turistike, do me prishmëri turistike se si jemi zonë turistike, po ne po kemi filluar që të çelim një hap që për mendimin tim, unë nuk e bëj propagandë, por në mendimin tim është një nga mënyrat që në të ardhmen do sillen të ardhurat. Unë kam një eksperiencë personale, që kam një vit që merrem me turistat në zonën time, në Krutje, në shtëpinë time në Krutje, dhe nuk vazhdoj të vi me ditë, normalisht me ditë, qoftë për të fjetur, dhe me të minibas që kam unë. Do më thënë, e thash këtë eksperiencën time, për në një që ishe habitur se si Krutja, mund të këthet një zonë turistike. Dalim aty të ajo që nisëm, të që do bëjmë ne si njësi, ne si banor të sezone, jashtë asaj që qeveria ka programuar në investime, sepse dhe investimi sjell dhe i kulturën, do më thënë, sepse vetë a pastërtia vetë investimi sjell kulturën, sjell një mënyrë sjellje tjetër. Unë e kam ndjerë këto tre vjetë që jam në Krutje, që Krutja, banor të Krutjes, po besoj dhe gjithë banor të Lushnjës, ruaj një nivel kulturor gozat mjaftu shumë të mirë. Le ta bëj pak më të lehtë të pjesë gjeni, ndoshta po, do të ndërpreva të kërkoj të ndjes. E the bukur që përpara se të presim miq që do na vinë, po, nga do qofshin ata, duhet të përmirësojmë pak lukun dhe paraqitjen e jashtme që është normal. Banesa. Rëndom në Shqipëri ndodh që pjesa më e madhe e njerëzve dhe këtë ka treguar koha, kemi patur edhe raste konkrete që s'është momenti për t'i përmendur se këto janë si thua është njollat e errta në të kaluarën e komunitetit ku ne jetojmë çdo ditë, të cilët janë shumë të kujdesshëm për ta patur atë sipërfaqen brenda gardhës të tyre të shkëlqyer. Po janë jashtëzakonisht të pamendshëm, nuk dua të them fjalë të tjera, se fjala vret në pjesën jashtë shtëpisë, pra me pranën publike, qoftë tek rruga, te trotuari, është vërtet. Tek kanali, tek ara,
e gjithçka me radhë, pse edhe kjo në vjetë të rasha, në këto sifonat e zakonshëm që kanë kalimet e kanaleve nëntoksore, ku kalojnë një ur apo një rrugë apo një gjë, si mbledh me drejtë. Mbetjet pafund që bllokojnë. Po, është shumë e vërtetë. Kto i bën njerëzit? Nuk i ka sjellë huaj. Kto i bëjmë ne? Kto i bëjmë ne? Në këtë aspekt me ata pjesën e vet. A keni marrëdhënie të mira me shkollat për të rritur ndjeshmërinë e banorëve në mënyrë të veçantë? Janë fëmijët ata që do të bëhen banorët e ardhshëm të rritur dhe të menaxhojnë këtë zonë. Ne kemi pasur dhe këto ditët që janë organizuar dhe nga Ministria e Arsimit dhe bashkë me qeverinë këto ditët e pastrimit dhe shumë, do më thënë, takime tjera, po ajo që unë dua të kthehem është vetë çdo familjar, dhe ajo që edhe ju thatë që brenda baqes është bukur, do më shumë mica e shpijove brenda baqes. I kanë si piktura? I kanë shumë bukur, ke qeftë rrish, në shumë mica baqa përveç atyre që kanë një refugjat, të nejnjit pamunduri. Dhe në kanalin për balë të mbytë kalemi. Dhe pjesa jashtë është diferente, po nuk rutje ka filluar të mbilin në rrugën në kryesor nga klubi shoferit, mbilin në daljen rrupë, ka filluar në mbilin kanequr kalemat dhe marinet, ka filluar në mbilin ullin. Tani ulliri është në mishë të kanalit dhe nuk prish puna asë rrugës asë gje, po kryon një gjithëbërim për të rast për muajt e vitit, dhe në moment që i ka një pem aty, aje e mban pasër atë vendin e kanalit. Dhe nga anestetike është më bukur. Do të them, me ca gjëra spontane, pa kosto, mund të qenë ferrat në vende ose pak gjëra ka, po ka banor që nuk i bashkohen sa nisme. Nuk e shohin me syrin e shumicës. Po, çfarë qëndrimi që mbani këto raste? Po, unë nuk mendoj se ata nuk duan. Shumica, do të them, shumica nga këta që nuk i pastrojnë, o nuk kanë pamundësi fizike. Do një dorë nga na juaj? Po, do një dorë, ne i munduar që ti pastrojmë ato rrugë kryesore, po shqetësimi ky po kalohet, kjo faza e heqjes ferave, e kallëmave, sepse ne realitetin atë kemi e din çdo njeri, se dhe ju keni dalë nga zona jonë që dilni. Po kalon kjo fazë, po ajo që më shqetëson janë ujrat e zeza dhe ujrat të tjera, mbase se janë dhe ujrat e zeza, po ujrat të tjera që vinë edhe nga plerat që vinë bish ju dhe kalon në për plera dhe del në kanalin kryesor për bal, del ujra të pista. Dhe ky është problem. Është amoniak. Po, ky është një problem që ne duhet, në bashkëpunim me komitetin, duhet ta zgjidhim, sepse me një grop septike dhe plerat vendosen në një vend që... Me largit të plehut atje ku është toka? Do larguar që brenda ditës, për shembull, shtëpit janë afër lagjeve, afër rrugës kryesore, dhe nuk ka mundësi baqe të madhe, duhet që plehun brenda ditës ta çojnë, ta zhvendosin. Dhe para nëse krijohen mbetje ujra zeza gjatë, ka mënyra, sepse shumica kam pompa, mund t'i vesh pompën dhe ta kalosh në pjesë që e kulloj, sepse dhe infrastruktura në fshat ka kërkesë, që mi ka filluar kërkesa, duke bërë të rrugët e mëdha, ka filluar për urbanizimin e fshatit, kërkojnë rrugët e lagjeve, kërkojnë për kanalizime. Ky është gjë shumë e pranueshme që të kërkojnë. Po tani të urbanizosh një fshat, është gjë e madhe dhe kemi arritur standard. Normalisht, ne do mund tentojmë mandatin tjetër, mund tentojmë urbanizimin e fshatrave, sepse me sa shikoj qyteti ka avancuar goxha. Po një për njëherë ne duhet të fillojmë ta mbajmë secili zonën tonë pastër. Kujdese me fjalën vret shumë. Mandatin tjetër, këtu s'kemi ardhur ndaj mandate, mos më thuaj mandatin tjetër, ata merre një herë pastaj menaxhoje. Para se ta menaxhosh do ta marrësh. Dhe ka kohë deri te marrja. Dakor. Zoti, qose un dua të ndaj edhe një pjesë shumë interesante që prapë mason ti në vëmendje. Shumë problem ky pastrimi nga mbetjet e përditshme që nxjerrin baktit, sepse në fund fshati me këtë mbahet. Dhe nesër ai turisti huaj, përpos kënaqësisë që ka, që aty ku fle, për atë është gjë e madhe të shohë dhe si milet një lop. Po, po. Të shohë një vit që ka fëmijë. Ktu po jemi te agroturizmi, ktu po jemi te agroturizmi. Shohë një dhi me keca të vegjël që ai i ka parë vetëm televizor ose në piktura, po ta prek me dorë se ka pasën ndjesi. Ktu janë të orientuar fermerët ose banorët e zonës që kanë mundësinë ekonomike për momentin, kanë dy dhoma të tepërta ose kanë një shtëpi të dytë që fëmijët e kanë bër, por janë në emigracion dhe skujtojnë të vinë dhe ajo shtëpi i krijon këto kushte, por ata kanë nevojë për orientim, si mund ta thith ai turistin? Cila është forma që ta ndihmoj njësia vendore këtë fermer ose këtë banor të zonës që ai ka një ambient pozitiv ta thith të huajin? Pra kemi të bëjmë me formë elektronike, me booking dhe format e tjera që
ju i dini sepse e keni aplikuar gjithë këto turistë. Ka forma thjesht. Janë shumë forma online, por një prej tyre është sinjalistika rrugore, sinjalistika vertikale me tabela orientuese. Çimi shumë faleminderit për ndryhyrjen sepse në mënyrën shumë të thjeshtë ku ndryhyre tani, kjo është faza ku fillon agroturizmi. Nëse folëm për investimet që është pjesa shtetërore, folëm për mënyrën se si ne duhet të krijojmë pamjen e parë ku hyn një turist, tani ne kemi hyrë në atë fazë, në ndryrën tënde, në fazën e agroturizmit. Dhe një, nuk është agroturizmi të vinë vetëm një uaj, po ka dhe Tiranës, ka dhe familje dhe fëmijë tiranëse dhe nga qytetet tjera që nuk kanë parë dhe lopën nga afër. Nuk kanë fjetur një ditë fshat, sepse nuk kanë njerëz fshat, ka dhe njerëz që nuk kanë njerëz fshat. Domethënë, forma e agroturizmit nis nga kjo që ju that. Ai do vinë në një turist, qoftë i brendshëm, qoftë i jashtëm, do vinë të shikojë jetën që bën një zonë e caktuar. Duke krijuar infrastrukturën shteti, duke mbajtur pastër territorin jashtë, aty hyrim në fazën që do fillojmë të krijojmë të ardhurat. Faza që ne do krijojmë të ardhurat është kjo, që ju sapo that. Atëherë që të krijojmë kushtet për të fjetur një turist, ne duhet të krijojmë një dhomë të caktuar me dy shtretër, tre, se ato shtretit mund të shtohen, sepse ka edhe forma me dyshe, se mund vinë dy fëmijë. Krijojmë një dhomë për turistët kush do qofshin. E dyta, kjo që ne thamë para që ai tjetë pasta e i vendi që anës Kasollës, Lopës dhe teritorit, e gjithë kjo, sepse për të marrë, se varet si e trajtojmë qimin, në mëse ne do të trajtojmë skemën e agroturizmit si një biznes personal, që nuk do të thidhë shfonde nga shteti, sepse ka dy forma. E para që çdo njëri, jo sepse shteti ty të ve emrin agroturizm dhe ti je i përreshtuar, nuk je i përreshtuar. Forma që thot shteti për aplikuar për agroturizm është një formë që mund të marrin shumë veta, po kërkon ca kushte. Po ajo është niveli më organizuar, bravo. Jemi tani tek familja. Tek familja. Biznesi tek agroturizmi familjar. Mund të shtojmë të dy. Shfrytëzojmë resurset që aktualisht kemi. Mund të shtojmë të dy. Ajo që ne levertis, kalojmë edhe kësaj fazës shtetërore sepse edhe kjo mund të kapet shumë kollaj. Ecin. Kush avancon ec. Dhe po, ka evidentoj veten që është më ide më të qarta. Po, e ka ecur në atë agroturizmin familjar, natyrisht është i lirë të zgjidh dhe zgjidh. Dhe një investim më të madh ku aty ndihmon shteti. Ai pastaj do të orientohet, qoftë nga organizma shtetëror, qoftë nga organizma do ta kapim edhe këtë gjë. Lokal, organizata me agroturizm me fokus agroturizëm siç është Horizonte Uja, që cili është agroturizmi, por le ta nisim një herë. Njerëzit kanë të qartë se çfarë është një agroturizëm. Kemi hyrë goxha në thelb dhe shumë thjesht mendoj unë, në atë që arrit synohet si nga qeveria, si nga ne si pushtet lokal dhe unë si njësi dhe gjithë. Të atë qëllimi kryesor është të ngrisim të ardhurat. Pra, një familjar i zakonshëm pas një pretendime kushte maksimale shtëpia, po e thjeshtë e pastër, të krijojë një dhomë ku mund të vënë dhe tabel jashtë që un kam një dhomë me qira për fjetje një natë, dy natë e më radh, të krijojë kushte të pastra asaj mini stalle që ka me 2-3 lopë, me 2-3 gjë, të mbajë në mënyrë mundësisht dhe biologjike pa helme atë baçë, një pjesë të baçës, se nëse se ka për tregti, ka për vete, mund ta mbajë edhe bio, sepse ka mundësi. Janë mundësi sepse pleun e vet mund t'ia hedhin baçë, mund t'ia hedhin pemëve për qark. Vetëm për dorimin e atyre çfarë kanë atë. Po, sepse thoshëm për mënyrën se si da besojmë, po ne mund të krijojmë dhe më kampione që mund t'i çojmë që ato janë bio. Nuk është zori i madh. Dhe çat ka plot ti. Po ka plot, se veçatar. Le të kalojmë në publicitet dhe rikthehemi sërish bashkë në studio. Jam me Agim Qosën, kryetar në njësisë administrative Krutje dhe po flasim për agroturizmin. Nëse keni pyetje, mund të na dërgoni SMS në numrin tonë të telefonit 068 90 50 955, 068 90 50 955. Magic Land. Një hap përpara duke mbajtur vezën makine botës tuaj fëminore. Tashmë më i kompletuar dhe më sfidues se kurrë, me një trampolin park gigant, plot 100 metra katror dhe me shumë lloj-shmëri pista shkërcimi nga ku mund të hidheni butësisht në bishinën e mrekullueshme plot ngjyra. Një vend plot adrenalin ku ju mund të luajni
takuani dhe kërceni në grup, madje edhe duke garuar me njëri tjetrin. Ejani dhe provojeni, kjo është një sfidë për ju dhe shokët tuaj. Magic Land, vendi ideal ku çdo pjesë e fantazisë suaj bëhet realitet. Ju mirëpresim në katin e tretë në Metropol Center, Lushnjë. Dëshironi të shijoni dhe ju Daily Cafe Express. Çdo ditë kafen më të mirë që na shoqëron me aromën e pakrahasueshme. Se çdo ditë e re, nis me pasionin e Daily Cafe. Daily Cafe, my everyday coffee. Ej, a e morët vesh? Hapet kablori më i ri në Lushnjë, analog dhe digital. TV Kablor Judi. TV Kablor Judi, me kanale televizive, të platformave digital dhe trink. Çmimi 600 lekë pa kontratë. Kablor Judi 069 24 24 619.
Festat e Marsit festohen më bukur në Tuto Casa. Popo, s'ka diskutim. Qindra produkte deri në 50% ulje dhe oferta 1+1 do të jenë në dispozicionin tuaj deri në 14 Mars. Në këtë mënyrë mund të blini më shumë duke shpenzuar më pak. Ejani dhe prekni magjinë në Tuto Casa. Bletor dhe fermer, a keni dëgjuar për produktet ushqimore bletorale Pro Plus? Më shumë garanci, çmime favorizuese, cilësi e lartë. Pro Plus ju siguron ushqim bletoral për zogj, gjeladeti, lop të çdo rase, dëra të çdo moshe deri në fazën e prodhimit. Ushqimi bletoral Pro Plus. Për produktet bletorale Pro Plus në Lushnjë, kontaktoni në 0-67-20-19-656. Pro Plus. Gjelbërimit dhe qetësisë, aty ku mbizotron tingulli i natyrës, gjendet restorant Tafa, aty ku pozicionet e hapësira jetojnë në harmoni të plotë. I krijuar enkas për dasma dhe gëzime familjare dhe si i tillë ofron një menu fantastike tradicionale dhe moderne. Restorant Tafa, kontakt 0688 41 78 956, adresa pranë fabrikës së tullave Alprenaj, Lushnjë, sepse ne dimë të harmonizojmë potencialin tonë në shërbim të klientëve tanë. 95.5 MHz Radio Lushnjë, Radio Lushnjë në qendër të Lushnjës pranë bashkisë. U rikthyem sërish bashkë të nderuar dëgjues të Radio Lushnjës në emisionin Agro News dhe sot kemi në fokus agroturizmin si një nga rrisit jo vetëm për Shqipërinë, por në të veçantë për disa nga vërgjith rrethin e Lushnjës, për atë të Divjakës edhe më gjerë, për shkak të një infrastrukture që po vjen duke u përmirësuar. Natyrisht ka shumë për të bërë dhe ne jemi sot për të diskutuar dhe gjykuar mbi këtë zhvillim dhe mënyrën se si duhet të aplikohet agroturizmi. Një nga dëgjues të Radio Lushnjës, të cilin unë e përshëndes, ka dërguar një SMS që është edhe pyetje për ju, zotë qose. Përshëndetje, thotë, po ju dëgjoj në radio dhe kisha një pyetje për zotërin, pasi unë jam i lirë, thotë, në një profesion të lirë dhe kam mbaruar një shkollë, por jam interesuar të di ku mund të informohen. A keni ju ndonjë faqe webi ku mund të marrë informacione se çfarë duhet vizitojnë turistët nëse vinë në zonën tuaj? Po, ne kemi filluar të krijojmë një faqe webi, Krutja Turistike. Por nuk kemi filluar të hedhim dhe të angazhohemi në resurset. Sepse ajo që ne biseda që bëjmë pak më parë, ajo është qëllimi i zonës turistike të Krutjes. Duke mos pasur shumë resurse turistike përveç kishave, është kjo formë agroturizmit që ne kemi filluar dhe kjo emisioni sotëm është një nga arsyet që ne po mundojmi që të japim një indicje. Dhe duke pasur parasysh që ka dhe njerëz që jetojnë jashtë shtetit dhe janë afër nga zona e Krutjes, dhe janë afër me këta një të huaj dhe e din kërkesat e tyre, e kemi lënë faqen akoma në pritje për sugjerime, sepse jo është çdo gjë që ne dimesh e mirë. Do ne presim sugjerime dhe pas një kohë kur ne jemi të përgatitur, do të zhvillojmë faqen që të jetë në kushte optimale për të dhe ndimin e saj në gjithë të që ne kemi filluar të bëjmë që të afrojmë turistë. Atëherë le ta nisur me një sugjerim, duke qenë se ju paske nevojë për sugjerime,
Sugjerimi im është një nga një objekt që koha ka treguar se ai tani është kthyer në vlerë turistike, është një rrap i madh në Ngurrës. I cili në diënin time ka kaluar një shekull, mos gaboj? Po, mendoj se po. Dhe ne prekohësh që kemi parë, është rritur me ne dhe me shumë brezat të tjerë që rrinë në qendrën e Ngurrës, por që ka nevojë të evidentohet dhe një prej tyre besoi në faqen tuaj do të jetë ky rrap. Pa shkuar pas edhe kisha dhe shumë dha që keni, por keni dhe një objekt në mes të krutjes, një traktor, mos gaboj nga të farat fare që ka qenë? Qimi, e gjithë... Këto të gjitha të përfshirë në një faqe kanë historinë e tyre. Po, po. Dhe shumë të tjerë që janë aty që jetojnë, mund të bëjnë propozime dhe ato të përfshirën se sot ka nevojë për informacion zotëdijose. Dhe kur informacioni ndahet në të tjerë, ai kthehet në vlerë dhe vlerat kthehen në ekonomi. Dakord, jam shumë dakord me të gjitha dhe sugjerimin. Ajo që po mundohemi të bëjmë, pak të nësi njësi, që po i përshtatemi, ose po i vim në ndim, nëse qeveria bën investimet, nëse ne si banorë të zonës bëjmë atë që në takon, unë si administrator, këtë kam qëllim, që të bashkojnë gjitha pjesët, ku një nga pjesët është ajo që ju thoni, kishat, rapi, cilja, të bashkojmë me këtë pjesën tjetër që të mikpritjen. Dhomë me... Disa shtëpi të vjetra tradicionale në krutje dykaçe, ato çfarë kanë mbetur dhe janë ruajtur. Po, shumë gjëra, ti do të them më disa gjëra tjera tani, sepse duhet ta lidh me këtë. Të gjitha këto pjesa që kjo e para sugjerimi juaj. Po, mikpritja, ato dhomat që ai mund të rinjë natë, që mund ta bëj çdo familjar. Çdo familjar mund të lënë një dhomë sepse kanë mundësi, paktën 70% kanë mundësi për të blerë një dhomë me qira. Sepse në momentin që vjen turisti mund ta rrugosh dhomën, po ta kesh, mund ta kesh në si opsion që kur të thot ku do fle, të vijë. Duke vendosur tabelën, duke i vendosur numrat e faqeve web ton, numrat e telefonit që nuk kam dy dhoma, domethënë e gjithë kjo që ne et në ndim të kësaj. Pjesa e atyre që ne kemi, domethënë resurse që ne kemi, bashkuar me mikpritje, me pastërtinë. Po, pse jo? Do më dhe me fjetin, po pse jo dhe me një gatim tradicional. Ate që kemi ne zona jonë, fasulen, lakrën, salatën, byrek me hithra, me atë qerepin e zakonshëm, më kupton? Sepse, këta që vinë, i kam provuar gjithë shijet që kam kushina. Ata vinë për të qka të veçan t'i ka zona, do në tanë si hanë ata banorat të. Atëherë, nëse qeveria po bënë infrastrukturën qimi, nëse ne fillojmë bajmë parashpiratona se bachet gjithë se cili ka për bukuri, bajmë parashpiratona pjesën pasët. Në që se ne fillojmë edukojmi me gropa septike ose me mënyrën që plerat me disiplinimin e mbetjeve familjare dhe aktive janë të pakta dhe e gjithë kjo krijon mundësinë që një turist të rri një ditë në krutje, një natë në krutje dhe i shikon. Jo gjithçka, shumë mund fitojnë dhe një sasi goxha e mirë nga kushtet, po jo të gjithë plotësojnë kushtet për të fituar grant nga shteti. Kjo formë funksionon sepse krutja lidh Apollonin me Berati, lidh Berati me Dvijakën, kalojnë me bicikleta turist, kalojnë me motocikleta, kalojnë me makinë. Nëse ne po mundohemi bashkë me projektuesit të bashkisë të vëmë disa simbole në rrugën kryesore që hyn për në krutjen e sipërme, sepse aty do bëhet një shesh e gjëra të tjera. Në krutjen e sipërme është një person që vazhdon të punojë kostume tradicionale të zonës. Ja ka lënë gruas se ka vdekur ai personi, Sollavrami, po ja ka lënë të shoqes, të birit, të nipit që të punon vazhdon. Tradit shumë e kërkuar. Tradit shumë e kërkuar. Po ka në Ngurrës së Vogël që punojnë sportat. Punon edhe rrugosa në Ngurrës së Vogël. Agim, unë do të përfitoj nga rasti duke qenë se i përkasa sa kategorie dhe nuk mund të le pa e përmendur me që erdhi rasti, një tjetër pasuri, jashtëzakonisht me vlerë, që mund të kthehet një atraksion të mirëfill turistik, me të ardhura të mëdha, jo vetëm për komunën, por në mënyrë të veçantë për banorët e asaj zone, është Gjaza, ka qenë një qendër internimi, ku aty kanë kaluar rinin e tyre mjaft personalitete, janë ndëshkuar nga sistemi asaj kohe, dhe aty duhet një vëmendje e madhe, sepse ka një histori të jashtëzakonshme,
dhe niprit mbesat e atyre që kanë lënë kockat aty në arat e gjazës dhe gjithë fushës, janë kurështarë të dinë se ku kanë qenë pararcet e tyre në atë periudhë që sot ata se konceptojnë dot të mungojë të lirisë së lëvizjes, së mendimit, pa shkuar më tej pasaj tek masat ndëshkuese apo mos apo burgosja për fjalën e lirë. Aty mund bëhet vërtet një muze i shkëlqyer që do të rris vlerat turistike. Dhe kjo do të shoqërohet me infrastrukturën ndihmëse. Ajo që thatë do të hangë ta njerëz, do të kalojnë kohë të lirë, por do të ketë një guid, por do të ketë një pagesë sepse në fund fundit sot në kapitalizëm çdo shërbim paguhet. Çmi me këto ndërhyrje ke goditur goxha dhe un e kam menduar këto gjëra. Normalisht ne do të zhvillojmë gjërat, po është pikërisht kjo që thash. Rruga e klubit të shoferit që lidh me Fishëganin është një pikë lidhje e refugjatëve. Dhe në këtë rrugë ne mund vendosim tabela si në qendrën e Krujtesë Sipërme, si në lumin e Ngurzës, si edhe në fshatin Gjaz, ferm ka qenë tani është fshat e qytetit fshat, sepse atje dhe në mënyrë shumë të thjeshtë mund vendosim relike të mbetura nga ko. Atje mund të jenë në shtëpitë vjetra. Po, ato janë një vlerë jashtëzakonshme. Po. Unë nuk mund të flasim sepse në moment që janë dhe iniciativat janë lokale. Iniciativat po. Iniciativa është lokale. Suporti financiar pastaj. Suporti financiar me kërkesa të larta. Ne kemi një gjendor. Thash, ne kur më pyete për rrugën që është bërë, ne kërkesat që bëjnë kryetarët e fshatrave, vetë banorët, kur akumulohen këto pjesa dhe një njeri di ta hedhë në letër, ta kërkojë dhe ta mbrojë. Ta kërkojnë dhe ta mbrojë qeverisë. Fundja kjo është puna jonë. Detyra e administratorit, detyra e kryesit. Detyra e administratorit biles unë ahoda një mendim që sepse kryetarët e fshatrave janë që të krye pleqë, vjen njerëz babaxhan shumë mirë dhe njerëz që i ndjohet lafja në fshat dhe kjo është një formë shumë mirë. Po unë do anoj edhe një çikë më shumë, të jenë edhe çikë menaxher të mirë, sepse ta bie të shqetësimin dhe në mënyrën e zgjidhjes, jo thjesht në mënyrën e problematikës. Kryetari i fshatit ta lënë derë dhe thotë bëj çfarë dësh. Po, jo ndër, po në mënyrën që ti të bashkëpunosh në zgjidhjen e problemit. Dhe bile çimi gjithë kjo bisedë që po bëjmë nuk është rastësi, sepse ka ardhur koha që ne duhet të përshtatemi dhe ne kemi filluar po përshtatemi për të hyrë në një ekonomi tregu të turizmit që ky artikulim ne po na sjell dhe kulturë, sepse gjitha këto që ne që tham, mbajtja e pasaktisë, ardhja e njerëzve ndryshëm, do ta lidhë edhe me ata të persekutorit e gjazës, sepse unë jam rritur me persekutorit e gjazës. Tani ata sot janë në Amerikë, në Belgjikë, në Hollandë, dhe ne kemi qenë shkollë bashkë. Po, ata ishin njerëz me shkollë që mi vini nga një kulturë, për arsye të ndryshme janë persekutuar, ishte sistemi, por ne kemi mësuar nga ata. Kemi mësuar ca gjëra që edhe si dinim. Më lejo të bëj një pyetje gjimi në kuadrin e kësaj që sapo thatë. Ju vërej që keni një konsiderat për ata, por sistemi dhe koha, që për mua kohën e bën njerëzit, por kush ka momentin për ta diskutuar? A ka raste që reflektohet, ju e lijepni të kuptoni që u është bërë një padrejtësi atyre njerëzve, dhe në fakt është e vërtetë. Po. A është reflektuar kjo në qendrimet lokale? Pra, a keni propozuar ju që disa rrugëve, qoftë Ngurz, qoftë rrugën që lidh Krutjen me Gjazën, të vijnë emrat e njerëzve që kanë vuajtur dënimin aty dhe koha ka treguar që ata u dënuan padrejtisht? Çimi është një mënyrë për të reflektuar dhe për të vlerësuar. Ne jemi në kohën e dur, sepse të gjithë lloj investimet tani po bëhen. Ne jemi në kohën e dur për të bërë shumë gjëra që na sillen dhe të ardhurat, po bëjnë dhe vlerësim, se në moment që ti vlerëson, po dhe njerëz që kanë bërë për atë zonë dhe ka qenë zonë, meritojnë të jepet një njëra. Meritojnë të vlerësohen, ti ke përdorur dhe atë gjën tjetër, mira materiale për atë zonë, sepse në moment që ti fillon vlerëson ata njerëz për skulpturat e gjazës, do ai njeri që ka vujtur të vinë të kthehet për të treguar fëmijës vetë që këtu ka qenë gjyshim, këtu kam qenë unë vetë. Dhe në moment që i do pi një kafe, do rri një drekë, do rri një natë, ka lënë ca të ardhur. Unë nuk e shkjo mënyra pragmatizme për shfrytëzuar ata. Po, ky vlerësim, po kështu funksionon. Kështu funksionon shoqëria e tillë shkruar. Ky vlerësim dhe kjo zbutje e duke vlerësuar gjërat, zbutet na hyn në një normalitet që ne kemi shumë nevojshëm. Unë poshtë tek njerëzit e shikoj shumë goxha normalitetin çimi. Është kjo fazë që do përmbyllur, që shpresojnë përmbyllet shpejt. Është një praktikë gimi, me lejo të ndaj me ju, si drejtuesin e sis Krutje, por dhe me ditë dëgjuese Radio Lushnjës, që më është dashur të përballem shpesh
kam qenë disa herë në Amerikë me njerëz të cilët e gjykojnë Shqipërinë nga larg, japin leksione në distancë, por kur vjen puna për gjëra konkrete nuk e kanë bërë gjë të tillë. Dhe këtu kanë përfshirë mjaft njerëz të mi, të njohur dhe njerëz që për arsye të ndryshme janë larguar nga Shqipëria jashtë dëshirës tyre, por të tilla ishin rrethanat. Debati im ka qenë lidhur me sa ata kanë ndihmuar vendet e tyre të origjinës. E lidh këtë me një fakt. Juve thatë që ata do të vinë këtu për të parë dhe për të treguar një për vetëm besave se ku kanë kaluar një pjesë të rinisë që të rinjtë sot as e konceptojnë dot, por kur faktet janë kokforta, të shoqëruar me foto të kohës, ka një kosto dhe një kohë të caktuar, por nuk ka gjë që zbehet kur dëshira e mirë nuk ngon. Ka prej tyre që sot kanë pozicione shumë të mira dhe kanë masur shumë prej tyre në Amerikë, në New York, në mjaft shtete të tjera, në Boston, në Detroit, të cilët pavarësisht se kanë kaluar situata kaq të vështira, prapë nostalgjia mbetet se është një pjesë e jetës tyre. Dhe ata nuk e kanë problem fare sot që në shenjë mirënjohje kur shohin që zona ku ata kanë, ata kanë mënyrën e tyre për ta vlerësuar kohën ku kanë jetuar, edhe pse në tmerr, edhe pse të përsekutuar. Dhe shumë prej tyre unë i kam rekomanduar, për shembull, nëse ti je ndier keq, më fal të po marr rolin e liderit, por dua ta ndaj me dëgjuesit dhe me juve. Ka shumë prej tyre që nëse ti vlerëson, qoftë dhe me një emër rrugë, ai do shkojë edhe më tej, duke investuar për një qendër shëndetësore, për një kopësht, për një bustë rrugës, një përmendore për gjazën, dhe këto të ardhurat që komuna nuk i ka, njësia vendore, i bëjnë ata vetë. Pra, është një pasurohet historia. Rriten arsyet pse do vinë më pas njerëz për të parë këtë zonë. Mora Krutjen, me që është gjaza, po të tilla pika lushnje ka pasur 11, që nga gradishta e qermat e bedati e pa fund, dhe nëse këta i këtyre njerëz u japin këtë ngrohtësinë, që në fakt është një lloj vlerësimi dhe kërkuar e ndjes, mos harrojmë që s'kemi asnjë ndjes publike ndaj këtyre njerëzve për padrejtinë që u shbër. Nga ata që kanë për detyrë se ç'është pjesa jon, por kjo mënyrë të kërkuarit ndjes do t'i kthejë njerëzve sepse është provuar shkencërisht, njerëzit ku kanë kaluar rinin kanë nostalgjinë për të ardhur për ta parë, dhe njerëzit që kanë bërë krime, atë ku kanë bërë krimet i çonin stikti për të kthyer një periudhë të caktuar. Qimi, shumë faleminderit. Ne shpresojmë të vinë për shkakun e parë, për nostalgji. Shumë faleminderit edhe për këtë ndërhyrje tjetër sepse kë tani kalove në një fazë që si e mendoj unë kjo që quhet përmbyllja e një suksesi në agroturizëm, quhet përmbyllje. Qimi, në moment që ne kemi bërë këto gjëra, investimet shtetërore, sjelljen me qëllim që kur të ikin turisti të ndihet mirë. 2. Krijimi i resurseve, do më thënë, përcaktimi sakt dhe reklamimi i resurseve. Vlerësimi, që i vim të pyetje juaj, vlerësimi i njerëzve në bazë të meritave, po dhe si pas gjykimit të zonës dhe gjykimit të tjera, pa i dhenë komente, po vlerësimi. Bënë që njerëzit e asaj zone që kanë pasur origjinën e zonë të ndjehen mirë. Por ne jemi në kohën, ne jemi në fillimet e çimit. Një miku im para shumë kohësh më ka thënë, nëse do të ndihmosh një njerëz, mos i jep lekë hua, po jepi një punë. Unë mendoj që nëse ajo zona ime, kjo mund të bëhet kudo, po unë them për të mbajmë për zonën time, e kupton këtë strategjinë e qeverisë të 100 fshatë turistik si një dhënje pune, po t'i jap, do më dhe një dhënje pune që mund t'i jap në muaj një shumë të adrash rogë, por kalojmë aty të kjo ana sociale qimi, sepse në moment që unë, si privat, kam bajtë, unë që mund t'i jem dhe djali një ish komunisti në kohët, kam bajtë në darkët, në shpinë time, dy ish përskutuar që më vinë pas 30-20 vjetësh, ti ke përshëshimin social. Dhe a i ndjetë shumë mirë, sepse gjithë kjo infrastrukturë, vlerësimesh, pune, mbledhje të gjëra bën që s'ka nevojë të kërkohet falje, sepse falja është bërë natyrshëm dhe në mënyrë logjike. Jemi në kohën e fjalën për ndjes shtetërore, jo ndjes individuale, sepse këto është një proces mes njerëzish dhe njerëzit e gjejnë gjunë. Të ngacmuar nga kjo bisedë që ne po bëjmë sot, jo më larg se sa po dalesh nga këtu, po nëse kur shkosh në zyrën tënde apo në njësinë tënde,
shumë njerëz të janë ngacmuar, do të pyesin, Gimi, un kam qejf të aplikoj, si mund të bëj un agroturizëm? Çfarë keni menduar për këtë fazë të parë, të orientoni njerëzit dhe cilat janë ato kritere, le të themi minimale, se s'ka kritere që njerëzit duhet t'i plotësojnë për të përfshirë në këtë skenë agroturizmit. Flasim për atë personal, për atë privat. Po. Nëse pastaj për skemat e përfshirjes me suport nga ZHBR-ja apo nga projektet, ajo është tjetër gjë. Tani, cili është orientimi bazë që jepni ju çdo personi që ka dëshirë të orientohet në agroturizëm? Kjo sot nëse reklamohet, domethënë edhe në faqen e Facebook-ut e imja të gjithë të tjerë, domethënë në mitë. Ne jemi live edhe në Facebook. Dhe në Facebook, po, edhe nëse ajo fillohet të share. Dhe kjo është një forcë që ne ja tham sot. I kemi filluar indicien çimi sot. Tani un jam për ditë, un kam një të mirë që lëvizë vetëm kam edhe i takoj. Jemi në fillim të procesit dhe jemi goxha në kohë dhe para, domethënë para kohë edhe kemi filluar indicien. Për në emision. Unë jam përdit kontakt me njerëz. Ajo fazë do vinë natyrshëm duke, sepse bërë njëri fillim një serë bënd gjithë. Duke bërë një, dy, tre, do fillojnë, ta shikojnë një tjetër dhe do janë djenë shijen. Unë jam i bindur për këtë gjë. Të mirat përqafohen. Përqafohen. Por duan kohën e tyre. Duan kohën e tyre, po kjo që përbim ne duam të avancojnë. Njësit vendore e shpejtojnë të kohë. Suporti shtetëror e shpejtojnë. Media që përbim operatorët e ndryshëm, po, përfshirë dhe median e shpejtojnë dhe orientojnë. Po, orientojnë. Te që përbim ne sot, dhe duke ndetur nga afër për ditë, dhe duke në kohë për ditë, unë them se arrihet. Ajo që ne se e prekëm dhe unë duhet ta prek, është subvencionimi që bën grande që shteti janë grande falas për fermat agroturizmi. Tani fermat, sepse ka forma që agroturizmi bëhet dhe nga ferma ka një numër caktuar kafshë që duhen paraqitur këta persona që duhet të aplikojnë për grant nga shteti falas, e theksojnë, duhet të vënë pranë në ZHBR-s për të marrë udhon e printoj ato të janë vinë të unë të marrin kushtet të njësi administrative, unë i kam dhe në makin, po kërkon ca kushte, një sasi kafshës, një dhomë, dy dhoma fjetje, ngrenje, sepse kompleksi i subvencionuar shteti kërkon të gjitha të përfshihen në një. Ngrenja, fjetja dhe ajo mënyrë e punimit në ferm, ose në bimë medicinale, që shumë mirë mund bëhet kryesisht sepse ka ca toka trenda, mund bëhet me duke mbjell 1 hektar bimë medicinale, duke mbajtur zogj të ndryshëm në periferi, duke mbajtur gjëra të tjera, mund të bëj një dhomë druri, mund të bëj edhe një gatim natyrë dhe bëhet shumë më thjesht dhe përfitohet grandi. Kam lafosur edhe me individ veçantë që mund të ndihmoj, sepse kanë njerëz që kanë mullit vjetër, kanë ca gjëra duke përshtatur me gjëra të tjera. Ka forma që njerëzit që duhet paraqiten pranë ka këto qeveritare, organizma qeveritare për të marrë orientim të specializuar për kushtet që fitohet grandi. Ka zyra pra drejtorisë bujqësisë. Po drejtorisë bujqësisë kanë detyrimin ligjor për orientojnë dhe i japin çdo informacion fermierëve. Është saktë, sepse dini që personat e interesuar. Po. Zoti qoftë ju ishit me mua për 60 minuta dhe informacionet që ne përcollëm gjithë dëgjues të Radio Lushnjës ishte mjaftueshëm besoj për të nisur një projekt të ri për gjithë ata që janë të paqartë me vazhdimsinë në jetën e tyre në fshat, por edhe në qytet. Për ata që kanë një sipërfaqe tokë dhe nuk dinë me çfarë ta trajtojnë, për ata që i kanë të gjitha këto por nuk dinë si të orientohen, ky është agroturizmi. Mënyra dhe format pastaj mësohen rrugës dhe njerëzit do ta kuptojnë që në ekonominë e re që po hyjmë në kapitalizëm, çdo shërbim përkthehet në para kur njerëzit janë të qartë në atë çfarë kërkojnë dhe dinë ta ofrojnë atë me kushte dhe standarde që kërkon koha. Shumë faleminderit çmimi. Unë falenderoj për kohën që kaluat me neve, për informacionin për cilë, shpresoj që emisioni i radhës të ketë një listë personash që kanë kërkuar të bëjnë agroturizëm. Pastaj forma e organizimit do të jetë pjesë e një procesi të gjatë. Është një proces i gjatë. Që ecën paralel me investimet qendrore, me ato lokale dhe me ato të çdo personi. Ky bashkëvizitim është për ta nxituar të proces sepse jemi në kohë dhe duhet të përfitojmë sa më shumë. Shumë faleminderit nga ne juaj, që jeni dritare shumë e mirë me këtë emision. Për këto investime, për këto mënyrë dhënie informacioni, shumë faleminderit. Të nderuar dëgjues të Radio Lushnjës, e mbyllim edhe për sot këtë emision Agro News. Unë isha me Agim Qosen, kryetar njësisë administrative Krutje, ku ndam së bashku shqetësime të ndryshme në jetën e përditshme të një njësi administrative, por në mënyrë të veçantë kishim fokusin tek agroturizmi.
si mundet sot një banor i fshatit të zhvillojë turizmin, cilat janë ato hapat e parë të ndërmarr, por sigurisht to ishte vetëm një indicio, sepse çdo informacion që ju duhet mund ta merrni pranë zyrave të ngritura ENKA-s për të qëllim për informimin tuaj pranë drejtorisë, pranë çdo drejtorie bujqësie ose siç quajmë neve qendra transferimi teknologjive apo AREBI, që është një zyrë po këtu në Lushnjë, apo dhe një informacion tjetër mund ta merrni pranë njësisë vendore, pranë çdo njësie, ka njerëz që si mund të orientojnë. Pa shkuar pas atë filin që sot në online ka informacion pafund dhe ju mund të orientojnë lehtësisht duke ofruar këto edhe prindërve që nuk janë gjendur ta përdorin këtë teknologji. Faleminderit sponsorit ton Doni Fruits, faleminderit DJ Edit që më ne është i durueshëm dhe suporton dhe kur harrojmë të japim publicitetin për biznesin. Ju urojmë gjithë të mirat dhe mirë takofshin të përkurën në Udhkryq. Më falni, të premte në Udhkryq. Dëgjuam emisioni Udhëkryq në Radio Lushnja, në drejtimin e gazetarit Shkëlqim Bylyk Bashi. Ky emision mundësohet nga Doni Fluid, sponsor general.